Nëntorin e Tetov është i stërmbushur me aktivitete të ndryshme kulturore, duke filluar në artet pamore, teatr, koncerte të ndryshme, takime letrare, konkurse, gjithçka. Ashtu pra, është manifestimi Tetova feston nëntorin, pastaj është aty edhe skena e muzikës serioze, mirë po për ato pak më vonë. Pak më vonë. Ajo që duhet të përmend sot, ne këtu kemi mysafire dy piktore, mirë po. Arsyeja e ardhjes së tyre nuk është që ti prezantojmë punën e tyre, pikturat e tyre, por pikërisht ato sot vinë në cilësinë e organizatorës së ekspozitës kolektive të titulluar Marigonat e Nëntorit, që do të ndodhë pikërisht në Tetov. Ajo është Arbenita Meta. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Dhe Vesa Palloshi Bukla. Mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Faleminderit gjithashtu. Si jeni? Mirë, juve si kaloni? Mirë. Pikërisht më duhet të them se shumë më pëlqen titulli, emri i projektit që keni vendosur, Marigonat e Nëntorit. Nga Nita, me që ti e ke filluar e para, nga lindi kjo ide, pse Marigonat e Nëntorit? Për arsye se muaj nëntor është më i festave kombëtare të nëntorit, ashtu si që është... Të marigonave. Të marigonave, po pra. Dhe mendojmë që në ndërë të marigonës, për ta kujtuar figurën e saj, vendosim që ne artistet femra të qytetit të Tetovës, të organizojmë një ekspozit kolektive e cila nga kjoj vit, besoj që duhet edhe tradicionale, duhet të rashegojnë edhe artistet tjera, organizojmë në ndërë të marigonës, përshkak se marigona ka qëndis flamurin, ndërsa ne qëndisim pikturat, veprat artistike. Dhe kjo ekspozit, qëfar saksisht, me qëfar dhe prezentohen, sa pjesë marës, kush ka të drejt të merë pjesë në këte ekspozit? Kështu, kjo ekspozit është në bashkëpunim me Arbenitën, kemi formuar një grupë artistesh figurative femra të cilat veprojnë në qytetin e Tetovës, po edhe më gjërë. Kemi edhe tëftuar edhe misafire edhe pri qyteteve tjera. Pjesë marse do t'jenë gjisej 28 artiste femra, me punime... Do me thonë edhe numri qenë ka këshu figurativ? Numri jo rasisht, bë, ashtu... A, rasisht ka edhe... Mirë, po, përkon me datën. Po, ti përshtatemi pak edhe frymës e nëntorit, e bërëm edhe një numër simbolik të pjesë marseve në këtë ekspozit. Artistet femra do të prezentohen me punimet e tyre në disiplinat të ndryshme artistike figurative, në kuptimin piktur, skulptur, grafik, media, mix media, do të jetë një përgjedhje larmishme. Kjo si viti partë në cilët po organizohet, e bërëm kështu pa temë, në kuptimin që donim që të prezentonim dhe vetë piktoret me frymën e tyre personale, autentike. E pastaj në vitet në vijim, besojmë që do të bëjmë edhe konfront, të shkojmë edhe pak temës, që do tjetë në frymën e nëntorit, në kuptimin me ato ngjyrat e nëntorit që janë ngjyrat e flamurit, të kuqen, më patriotike, kështu me radhë. Motive etnologike, sigurisht, do të ketë punime në tarme, që më shumë do të fokusohemi motive etnologike të cilat janë përdorë në shumë, mendoj në përdishmëri, por ato elemente të etnologjisë, të veshjeve, sidomos kombëtare, të integrojmë në veprat artistike. Tani, është konkursi, është i hapur për të marrë pjesë, si që ndronë punë e pjesë marrësve? Mund të dërgojmë pikturat, punimet e tyre ose skulpturat? Këtë vit, përshkak se është viti parë që organizojmë këtë ekspozit, dhe mendojmë që me ftesa, artistet e cilat janë të diplomuara tani më, japim hapsirë që të ekspozojnë veprat e tyre artistike, ndërsa nga viti arshëm, besoj që do kemi edhe konkurs, do të ketë konkurime, pas taj përzgjedhje dhe punimeve dhe sigurisht në fund dhe jetë ekspozimi tyre. Dhe ekspozita dhe me thonë nuk është me frim garuese, po vetëm ekspozuese. Ndështë nga viti tjetër, në base mund të ketë edhe frim garuese që artistet të kenja dhe qmime vendipari 2 dhe i 3. Visa, të një thatë që është krejtësisht e lirë, edhe teknika e punimeve të pikturave është e lirë, do me thonë, do të kemi nga më të ndryshmet të teknikave që... Pikërish, do të kemi teknika të ndryshme. Më rëndësi është që fillimisht të prezentojmë edhe, se unë dhe Nita gjithmonë jemi për të integruar edhe artistet e reja, të sa po diplomuara, që të kene edhe ato një eksperiense si është të jesh pjesë e një ekspozite kolektive, që të formojmë pastaj edhe kuraj që të realizojnë edhe ekspozitat e tyre personale. Qëllimi këtu është që se cila artistet prezentojt me frymën e autentiket vetën originale,
e që të ketë lidhshmëri edhe me publikun, dhe të formoj edhe një kontakt me ta dhe të ketë publikun e ty, e saj, konkretisht, personal. Këtu do t'jenë me grafika, grafika të cilët do t'jenë disiplinat e ndryshme në palisje, mund ketë në bakërshkrim, mund ketë në... Po, do të thënë vetëm grafika ka edhe frymën e saj, të cilët mund të përfaqësohen. Pastaj në pikturë, piktura mund të jetë realizuar ato me ngjyra të vajt, me ngjyra akrile, mund të jetë e përzime mix media, do të thotë është frym komplet e lirë, e që më pas artistet të kenë mundësi që të shprehin talentin e tyre në frymën e tyre autentike, personale. Pastaj e dyta arsye është që kjo ekspozit, veç se ma përmendi Nita, të bëhet edhe tradicionale, shpresojmë në vitet në vim, sepse ka një kultur të bukur, kemi një eksperiencë të mirë me ekspozitën e 8 marsit, të cilën më tashmë e bërëm edhe tradicionale, jemi njësoj kështu artiste femra, vetëm të qytetit e Tetovës, edhe të qyteteve tjera, dhe kjo eksperiencë dhe kjo pëlqyeshmëri edhe nga publiku, ne u prezentuam një shumë mirë, pas edhe publiku i priti shumë mirë dhe kërkesa ishte që të realizonim projekte të tilla edhe në vazhdim. Prandaj edhe ishte ideja që të realizohet edhe Marikonat e Nëntorit për hir të festave të Nëntorit. Shumë bukur, dua të përmend tani me që edhe pak vesa përmendi, dua të them se raskaktojnë pikërisht këto të dyja që e organizojnë, e kanë organizuar ekspozitën kolektive për ndër të ditës ndërkombëtare të për 8 marsin. Cili vit ka qenë? Këtë vit ka qenë viti i 6 dhe vazhdojmë. Tani kam 2 vite që ne konkurrojmë edhe në Ministrinë e Kulturës me projektin e 8 marsit, e cila 2 vite me radhë është, me thënë, ana financiare është finansuar nga Ministria Kulturës. Shpresojmë që nga viti e ardhshëm do na miratojnë edhe ekspozitën Marigonat e Nëntorit, kështu që ta lejmë edhe për brezat tjerë të artisteve që janë tash ndoshta janë studente, po të ardhmen ato do të na zaventojnë mua edhe vesëm, besoj në organizime të tilla dhe kjo ekspozitë të ketë gjatësi, si e 8 marsit, si kjo ekspozita që është në ndër të festave të Nëntorit, Marigonat e Nëntorit. Besoj që të lejmë hapësirë të gjitha artisteve nga pak ta provojnë se si është edhe pjesa organizative, për shkak se nuk është edhe aq e lehtë për të organizu një ekspozit, ka disa faza që kalon në ekspozit. A shembole tash, këtë ekspozit jemi në fazën gati përfundimtare, që ku përgatitim katalogun, edhe nga java tjetër më vetëm bëhet aranjimi punimeve dhe do të presim të bëjmë hapjen me 22 nëntor në orën 19 në hapsiren e Galerisë Arteve Pamore në Tetovë. Do të ndalim edhe pak tek punimet, nuk e di nëse mua më iku, këto punimet që do vinë tash për këtë projekt Marigonat e Nëntorit do kenë motive, simbole nga festat e Nëntorit, apo do tjetë tema kryesisht e lirë? Po vetëm ato do tjenë të zelshme si Marigona? Po, janë të zelshme si kur Marigona. Sigurisht, ndoshta ndë njëra nga vajzat, besoj që do ketë me motive komtare ose do një element etno nga kultura shqiptare. Besoj që do tjetë një mix nga temat të ndryshme, përshka këse ne vetë si femra shpesh dim të pikturojmë lule, dim të pikturojmë flutra, akte femra, shpo, edhe sigurisht për shembul kompozicionet të ndryshme që kemi edhe abstrakte, po edhe realizëm. Dëri tani që më kanë arritë punimet, kam pa që ka portrete të femrave, që janë realizëm punuare, dhe në ndërkohë, sot dhe nesër, presim edhe punimet tjera, sigurisht të shofim në shfar fryme kanë pikturuar Marigonat e shekullit 21. Sa do tjetë ekspozita e hapur, kjo ekspozit? Po, ekspozita do tjetë e hapur gjithsej, do me thonë, 7 ditë. Mjaftueshëm për të parë vizitorët. Mjaftueshëm po për të parë artistët vizitorët. Të gjitha ata që janë të interesuar mund të vinë çdo ditë në hapësirat e Galerisë Arteve dhe ta vizitojnë ekspozitën. Me që ju tani keni më një eksperiencë duke nisur nga ekspozita e 8 marsit, sa është interesimi i vizitorëve? Sa vizitohen ekspozitat? Pikërisht, ajde të themi ekspozita e 8 marsit ose kjo e tani tek ne, sa vizitohen? Me shumë knaqësi e them edhe më vjen shumë mirë që vetë është shtuar interesimi për të frekuentuar galeritë në qytetin tonë, po edhe në Shkup, po shoh se ka shumë përmirësime dhe ka progres në këtë aspekt.
Ardashësit gjithmonë ndjekin ato lajmërime të cilat ne i bëjmë nëpërmjet portaleve të ndryshme, nëpërmjet të Facebookut si mjet komunikimi që është më i përhapur këto ditë. Dhe ka shumë progres në këtë drejtim dhe jemi shumë të kënaqur, prandaj dhe kemi edhe ne një farë lloj kuraje dhe motivim për të marrë dhe për të organizuar edhe ekspozita tjera të radhës. Mendoj që Galeria Arteve Pamorën Tetov vetëm ka formuar një bagazh shumë të bukur edhe shumë të mirë në këtë aspekt. Tetovarët kanë mundësi nga dora e parë që t'jenë për afer me veprat e piktorve tetovar, po edhe të vendeve tjera, pasi që Galeria Arteve Pamorë organizon ekspozita edhe nga artist huaj edhe vendor. Kështu që këtu është edhe Fakulteti Arteve Figurative, është edhe galeria dhe është një komunikim mjaft i mirë ku edhe studentët e sapo diplomuar kanë hapësirë për të realizuar punimet e tyre në qytetin e tyre, edhe galeria mundëson edhe për ardashësit e gjërë të cilet janë në qytetin e Tetovës për të frekuentuar këtë galeri. Nuk do me thonë tjetë në hapjen solemne, po si që të cekje dhe nita, kjo ekspozit konkretisht Marikonate Nëntori do tjetë e hapur një javë për publiku, kështu që publiku ka mundësi që të sheh punimet dhe veprat e artisteve edhe mrenda asaj jave të këllet janë të ekspozuar. Po tani ju i keni kyçur vetëm Marigonat e Nëntorit, po që bo me Ismail Qemalet e Nëntorit? Do keni... Mendoj që Ismail Qemalet dhe ta kenë vetë një ekspozit shembul, se jo, burat me musteqe shembul, si shembul, edhe atë të kenë kurajo dhe të marin iniciativ të organizojnë ekspozit, pashtu si që organizojnë dhe Marigonat. Të shojmë sa du të kenë kurajo në... Të shojmë nga viti arqëm. Po, dhe atërë të tapëm ka rrës, pa tjetër. Pa tjetër, po. Me që të kemi këtu Nita, me që ju kemi të dyjeve, më zbuloni pak nga programi vjetori Galerisë Pamore, që farë të presim? Galeria Arteve... Cilet artist dojmë i presim? Pamore, tani pasi që është Minis të dyshin është ekspozita Marigonat e Nëntorit, më thënë të organizuar nga një vetë artistet e qytetit Tetovës. Me njerë me 27 nëntor është ekspozit personale e artistes, piktores nga Tetova Halima Adili, e cila do të prezentoj para publikut dhe ardasëve sigurisht ekspozitën e saj të dytë me radhë. Dhe më pastaj kemi edhe dy ekspozitat tjera, është e Abdijut, dhe me thënë dhe e Besa Dautit, të cilat të tjenë dheri në përfundim të vitit 2017. Ndërsa, për vitin 2018, sigurisht do presim miratimin e projekteve nga ana Ministrisë Kulture dhe për të vazhdoar më tej me projektet e 2018-ës. Mos të arrujmë aty për çdo vit që Galeria Arteve organizon dhe koloninë artistike, cila në 2018-ën do tjetë e nënta me radhë, ku vinë artist ka shumë shtete të ndryshme dhe poshtu edhe nga vendi. Pa. Kjo ishte, nëse keni do një gjë për të shtuar, mendoj se i përmendem të gjitha. Sigurisht i ftojmë të gjithë shikuesit të cilët në ndjekin tani, në qovë se kanë dëshirë që të shojnë ekspozitën Marigonat e Nëntorit, më datë 22 nëntor në orën 19, bëhet hapja ekspozitës kolektive. Atjetë më bukur. Atjetë, ju falëndërojmë, Vesa falëndëri që ishe pjesë emisionit të mëngjesit, po është edhe ty një të falëndërit. Falëndërit Zaka, falëndërit Raska. Shpresojmë që të keni edhe një insert, ndoshta edhe nga ekspozita e cila do të realizohet në Tetov. E siguri do këtë ekip nga Arsati që do të ndjekin. Do vim Marigonat të ishojmë edhe vetë. Jeni të ashtu dhe ju publikisht të ftuar. Falënderit. Oke. Kjo ishte se përket pra ekspozitës që organizon Nita me Vesën, që do tjetë pikërisht me 22 nëntor në orën 19 në Galerinë e Arteve Pamore në Tetov. Të shkojmë të shohim këto marigona moderne, të shohim se si kanë qëndisur pikturat e tyre. Tani këtu do të bëjmë një shkëputje dhe këthejemi sërishë.